je shumë emocional, duhet të qetësohesh. Do të të marrin ca emocion. Ka nevojë të tjerët që u mungon emocioni. Do bëjmë transplant. Ata presin në paqet e pritjes në një dhurues. Pastaj, si ta marrim emocionin tënd të tepërt, do e pastrojmë, do ta restaurojmë dhe do t'u injektojmë atyre që s'kan fare emocion. Janë emocional. Kan fobi emocionin, quhen të ftoht, ose thjesht operator, ose ekzekutor. Dhe ti do të shpëtosh. Të ka marrë në qafë emocioni, me sa kuptoj. Ai të ka marrë në qafë të rjetën. Pastaj, do ish normal. Do me thënë emocionalisht, emocionë minor. Do bësh jetë të qetë, të sigur, kuptohet. Kjo që të ka mbetur, ç'të duhet i tepërti? Ç'do gjë tepërt është e dëmshme? Pra do vish të dhurosh emocion, se emocioni dhurohet si gjaku. Bile, ka një avantaj, nuk ka grup. Kushdo mund ta marrë atë që kërkojnë, ata që kërkojnë janë me shumicë, pat e fat. Unë jam Angie dhe kjo ishte poezia Emocioni Restauruar nga Max Velo, Tapetin Mikuq.